Nëse isha ky vetë për mendimin tim personal dhe në kohën që u shpreh fillimit kundër marrjes pjesë në Ballkan League, nuk ka qenë nevojshme, sidomos vitin e parë me orën e me ndryshimin e kryesisë, nuk ka qenë shumë nevojshme me rrit shumë shpenzimet nëse po flasim financiare se do të na kushtojmë më vonë. Mi po ishte mendime e frime e përgjithshme që të morim pjesë, ka dhe benefitet e vetë edhe pjesë marrja në Ballkan League, pasi që deshesh me skuadra pak më kualitative, se sa vendor kiloj më shumë, edhe aty në një farforme kalitesh, edhe të vynë ndoshta për fazën finale. Ta themi drejtën, ky edicion i Ligës Ballkanike me ato skuadra, të cilat kanë qenë definitivisht, do të thonë, Liga e Kosovës, Superliga e Kosovës, Prince Cafe Superliga ka qenë duke shumë më e fuqishme. Përveç një ekipi i cili edhe fitoi në fund, ekipi Izraelit Hapoel Beersheva, këto skuadra tjera nuk është se bash ka pas konkurencë të madhe dhe po më duket disi keni shpenzuar shumë atë. Është vërtet që kanë shpenzuar. Kena mendu që kam e qenë një ligë shumë ma e fort, si që përmene ekipin nga Ukrajina, kena pëjt që kam e qenë edhe një ekip tjetër, mos ka bosha prej Izraelit, për tani u tërhek. Dy ekipe, në faktën kom prej Izraelit, njona u tërhek, peja ka qenë atyne, kena mendu që... Po, Budi Vellniku definitivisht ka qenë ekip skuadrë kualitative, po. Qërë ka qenë?